Mesjeta ishte një periudhë e artë nga se dole në pa e ungritën familje feudale arbrore. Numri i tyre nuk ishte i vogël, e as roli e ndikimi i tyre në arenën politike të kohës nuk mungonte. Një nga familjet princërore shqiptare më me rëndësi të shekullit të 15 ishte familja e Dukagjinëve. Për herë të parë përmenden në një dokument të Raguzës në shekullin e 13, ndërsa në shekullin e 14 dhe 15 vetë ngrisin statusin e tyre në një ndër familjet më të njohura arbrore të kohës. Në skenën politike dolën në mbas djekës së Dushanit në 1355 e sidomos mbas betejës së Maricës, një betejë që është ndër betejat më tragjike të popullit sërb, meqense në këtë betejë, betejën e Maricës në 1371, vritet edhe uroshi i dopsi, kanë thonë djali Stefan Dushanit, perandorit që i kanë thonë këta, edhe me këtë shuhet perandoria sërbe. Pas vdekjes së Uroshit dhe betejës së Maricës, Prokopit, kronikanët e kohës, mërtet, thonë që Bizantin thonë që perandoria sërbe u nda në një mijë copa të vogla dhe nuk ishte ndonjë autoritet që ti sundonte ato. Këto territore u ndanë kryesisht nga Lazari, prins Lazari dhe Tvertkoj Borsës. Mirë po ishte territor shumë i madh, edhe në këtë kohë u kriju hapësina që të dalin në skenën e Ballkanit, në gadishullin ilirik, me thonë, edhe shqiptare. Familjet e para që dole në skenë ishin Balshajt, ishin një familje shumë e fuqishme, që arritën të, me këtë rast me lidhë me Dukagjin, që të pushtë qeverisnin, të qëtironin edhe qytetet si Pejen, edhe arritën deri në Prizren. Kjo kohë e Balshajve për sërbet njëtë si një furtun, përshkak se ata u pritën si qëtërimtarën, pejë dhe në trevat qiptarën, mirë po me vdekjen e Balshes 2, që ishte maj forti i dinastisë këty në Balshajve, me 1385, në betejën e Covrës, që ishte duke luftuar realisht me Kaltopin, po rëthona tash nuk do të ndalem, ma shumë vetëm të themi që Kaltopia kishte kërku ndihmë nga Osmanet, dhe ky pa përgatitur për një numër asma të ushtarëve, vritet në Sovër. Dhe ishte me lidhë se këta ishin të parët që dolën në skenë kështu si familje tepër e fuqishme, e që me këtë familje mburët edhe vetë Skënderbeu. Ai thotë, bile familja ime ka origjinë nga Balçaj. Do të thonë, deri këtu ishte rëndësia e kësaj familje. Mbas ne kemi familjen e Kastriotëve, që këta dalin skenë për shkak se Balçaj ishin shumë të fortë, edhe për shqiptarët, kuptohet se në atë kohë është e vërtetë që shqiptarët kanë luftuar për territore edhe në mes veti. Edhe del familja e Dukagjinëve. Si Pinjol me thonë që ndihet një historiografi i pari është Gjentanushi, i njoftun si Dukagjini, do të thotë del me 1281 në dokumente, emni ti ka qenë Gjin, kurse Tanushi mbi emni, me qenë se kishte titullin aristokrat duk, që është një titull maj vogël në rangimin e hierarkinë e titujve, se princi ishte duke, kishte një dukat, një njësime, thonë, administrative që sundonte, edhe nga këtu duka edhe gjini, rjedh Dukagjini. Pra, thonë, kemi të bëjmë me 1281. Origjina e saktë e familjes Dukagjini është temë debati historik dhe nuk është e dokumentuar mirë. Është rëndësishme të theksoa se origjina e shumë familjeve fisnike mesjetare, shpesh është embulluar me legjenda dhe tradita gojore dhe mund të mos ketë të dhëna të gjëra të shkruara për të gjurmuar fillimet e tyre. Rëndësia e familjes Dukagjini është rritur me kalimin e kohës kur ata fituan tokë, pushtet dhe ndikim në rajon. Familja e Dukagjinëve është një ndër familjet që kalën gjurmë në historinë mesjetare të shqiptarëve, kalën gjurmë edhe në kuptimin e burimeve, por kalën gjurmë edhe në kuptimin e veprimit politik. Natyrisht, origjina e kësaj familje fisnike feudale është e hershme dhe ka mendime të ndryshme që mund të ketë origjinë prej Kosovës, një mendim për arsye se edhe vetë
pjesa ose pjesa përëndimore e Kosovës që të rafshi duga gjinit, por aktivitetin dhe veprimtarin e vetë politike e kanë mbri në kohën e Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Kur thash se ka lidhje me Kosovën, natyrisht duhet të ketë parasysh studiusjat elementin e levis shmeris, respektivisht mobilitetit të feudalve shqiptar, të cilet duke izgjanu teritoret e tyre, duke pas levizje prej një vendin e një vend tjetër, mund t'i hasim mandej si emra. Prandej, mendohet se në afërsinën e Ulpianës së sotme përmenden gjurmë të kësaj origjine së kësaj familje, e cila me kohë në rrethana të caktuara ka migru ka Shqipëria verilindore. Mirë po, sidoqoftë jetë, emri i kësaj familje mbetet edhe si terminologji gjeografike në pjesën përëndimore të Kosovës. Natyrisht, kjo familje ishte familje fisnike, e cila me breza, me radhë, dha kontributin e vetë në kuptimin e zhvillimeve dhe ngjarjeve politike. Cilat ishin përparësit kryesore, strategjike dhe gjeografike të zotrimeve territoriale të familjes Dugagjini dhe si ndikoi kontrolli i tyre mbi këtë rajon me rëndësinë dhe rolin e tyre në politikën mesjetore? Gjeografia shqiptare sot është më politike, por atër ishte më kontraverze aso kohë. Ne sot kemi një memorje që këthemi rafshin Dugagjinit në Kosovë, pa thoi se gjithme teritorit, me që tjetët dërma të rëndësishme kulturora, themi, që ka Kosova, por Dugagjinit mesjetar janë në një teritor krejt tjetër, pra e që qëtë është sot në Republikën e Shqipëris. Kur themi Dugagjinit, kemi të bëjmë me një principat shumë fuqishme, e cila shfaqet në skenën politike të mesjetës, pas asaj që quhet rënja e perëndërisë së madhe sërbe të Dushanit. Të kujtojmë këtu, 1355, apo me, e marëm mesin e shekullit 14, dhe deri në mesin e shekullit 15, pra 120 vite, këtë e shtim deri të rënja e Shkodrës, rrëtisht 20 vite janë vite ekstrem, dekada dhe vite shumë ekstreme politike me ngjarjet të jashtë zakonshme, jo vetëm në dy brigjet e Adriatikut, apo në Interlandin lindor, ku janë principatat shqiptare, por futet një faktori tret këtu në loj, ajo është zbarkimi Osman nga mesi i shekullit 14 në Ballkan. Bëhet një faktor shumë dominus gati dhe vendimtar mandej në gjithë këtë lojë në madhe politike. Dugagjinët atëhershëm, për ta pasur një qartësi çka ishte gjeografia e tyre, por mos më lodh studiusin në hartë, a i bjen kështu. Ne sot e bëjmë rrugën e kombit, e kalem Morinën dhe ecim për një rrugë, futimi në tunel, që themi Kalimashit. Nga kur e kalem Kalimashin e të poshtë, deri në Milot, pra kur bim në rafsh, pra rrjedhën e fanit matje, themi. Në Milot, nëse ne ndjekim rrugën e vjetër, nga Miloti në drejtim të Lezhës dhe nga Lezha në drejtim të Vau të Dejes, ati nuk e marim rafshin e Shkodrës, por e ndjekim rrjedhën e Drinit dhe e ndjekim ata që i themin e rruga e vjetër e Pukës edhe dalim në Kolsh, ati ku i afrohemi Kuksit, pra i afrohemi qytetit të Kuksit, para fërsisht kitre këndësh, kjo është aja hapësira e famshme e principatës e Dugagjinit. Për ta pasu një qartësi se si do duke geografia, ato që e kanë bërë, për në qemi si një bres maj vjetër, e kemi bërë shpesh rrugën e kombit, ashtë që bërë shumica, një është një lëtsimi matë, për rrugën e vjetër, të drinë të rrugën e Pukës që i themi, dhe bim në rafshët e Vau i Dejes. Pra, Dugagjinët, objektiv kryesore kam pas qytetin e Denjes, Vau i Dejes e sotshme, me një kishtë famshme romano-katolike, ndër të vetme që ka qenë deri në ko në komunizmit, kur revolucionin kulturore ka prishur fatkesisht reliktin ma të rëndësishëm kulturor të katolicizmit shqiptar. A ka shënime historike që tregojnë përfshirjen e familjes Dugagjini me raste të dhunës dhe brutalitetit gjatë sundimit të tyre? Vetë kërë shikon ti origjina, sësiaj
një parë tyre nga rrethi i fanit, e vrau priftin se aji e kështë nga smuar gruën e mandej, ata u hakmarën, këto larguën, vend, banë themelimi të fshatrave të reja, u shtuan, u shumuan, u luftuan. Prap dhun, vazhdimisht kemi dhun. Mande kur bot principata, vet fisin dahet në dide, ko shumë interesant. Linja e vjetër thonë, linja e vjetër. Palandej, palkandej, lekandej, lekandej. Pra është një mishmash një përzirje. Po kur e shikon në vite, jo në dekata, po thoi se në vite, në të vitet intenzive, kur është edhe shteti Skënderbeu, ta që im kështu, të dugagjinët verejm atë elementin e një brutalitetit të madhë brenda fisit. Ata vritën shumë me zvete. Është epizodi i dhimshëm i linjës së vjetër me Dragën, që ai është një lojal shumë i madh i Venedikut, përpiqet të mbrojë tokat e tyre, ndërsa linja e re me Lekën hakmirët dhe deri në asgjësim shkëpun shkon. Kjo është parafërsisht, kjo trashëgimi e madhe e brutalitetit të tyre, natyrisht është luftë politike, të kuptojmë këtu, nuk do të kuptojmë kontekstin politiko-social kur kanë jetuar ata. Por trashëgimia që e kalën mrapët, e kanë një trashëgimi që e drita kanonore shqiptare. Pra, e nisëm bisedën me geografi. Geografia, reliefi, malet, klima, banorët, mos ndikimi i perandërive, brënda, në thellësinë hinterland, i ka bërë ata njëzit që në të jenë shumë solidar njëri me tjetërin, por edhe brutal njëri me tjetërin. Pra ti, ligjet e rafshit, ligjet imperiale, ligjet kanonik, edhe pse ata ishin kristianizuar, ma në këtë kohë kur flasim në shekullin, në gjysmën e ditë e 15, dhe ishin të kristianizuar. Por në shumë raporte, të klerikve katolik, drejtuar selis papnore, apo agjent të ndryshëm, sidomos të Venedikut që bëjnë relacione në drejtim të Shkodrës, Lezhës, Kotorit apo më lart në qendrën e tyre në Venedik, ata flasin për njerëz të cilët më shumë nuk i besojnë ligjeve kanonike, pra të krishterë thonë se sa ju besojnë subjektarëve të tyre shekullar apo themi kështu prizve të tyre lokal, më shumë i besojnë fjalës themi të Lekës se sa fjalës që thot prifti se kisha thot apo lejon apo nuk lën diçka të tillë. Kjo ishte. Një figurë me rëndësi të madhe nga kjo familje, por shpesh e mbështjellë në mjegullën e kohës, ishte Lek Dugagjini. Kjo figurë enigmatike, lindur në fillim të shekullit e 15, jetoi në një botë intrigash politike, betejash territoriale dhe kodit të qëndrueshëm të nderit të popullit shqiptar. Si pasors më të fuqishëm të familjes Dugagjini, pra lidhet me Nikolën dhe Palin. Nikola i kishte 2 djem, kurse Pali është i njohtun me djalin e tij Lek Dugagjinin, i cili është i njohtun si Lek Dugagjini i tretë, që lidhet me periudhën e Skënderbeut. Nikola dhe Pali ishin pjesëmarrës në kuvendin e Lezhës që u mbajt me 2 mars 1424, pra ishin krah me Skënderbeun në atë luftën e madhe, në atë epokën e madhe skënderbegiane që quhet. Gjatë rrugëtimit të tyre, kuptohet mbas forcimit të shtetit të Skënderbeut dhe atij pushtetit që kishte bukur të fortë, mall, Dugagjinët nuk u ndinë mirë sikurse edhe ndonjë fisnik tjetër shqiptar, edhe gjatë kësaj kohe të periudhës epokës skënderbegiane, ata ko pas kohe dinin të krijonin edhe alianca me Venedikun, e ndonjëherë dhe ndonjë të Skënderbeut me 1456, po edhe me 1457 dhe me Osmanët. Natyrisht figura më e dalluar e kësaj familje është Leka i tretë ose Lek Dugagjini, që në historinë shqiptare, por edhe në traditën gojore shqiptare, merret si kodifikues, ta quajmë kësisoj, i traditës zakonore në kuptimin e kanunit, pra kanunit
fakt që në historinë ifet me emrin si kanuni i lek Dugagjinit. Leka i tret Dugagjini ishte bashkohanik i Skënderbeut, ka lind diku ka vitin 1410, pra në fillimin e shekullit 15 dhe ka vdek në vitin 1481, ishte një ndër prietarët dhe pjesmarsit në kuvendin e Lezhës, zbashku me pjestar tjerë të familjes, dhe në këtë kuptim duke pretenduar se ata zotronin një pjesë të rëndësishme të hapsirës shqiptare, është fjala në teritorin e Mirditës së sotme, një zonë lidhëse e Kosovës me pjesët tjera të Shqipërisë, ku kalonin rrugë të rëndësishme tregtare, ata arritën që ta krijojnë një bazë ekonomike dhe në këtë kuptim edhe të futen në jetën politike të Shqipërisë. Veprimet dhe zgjedhjet e Lek Dugagjinit gjatë jetës së tij e kanë bërë atë një figurë kontroverse dhe enigmatike të historisë mesjetare. Nga njëra anë, ai njihet për ruajtjen e kanunit tradicional shqiptar, trashëgiminë e familjes së tij dhe rolin e tij si udhëheqës rajonal. Nga ana tjetër, vendimi i tij për të bashkëpunuar me Perandorinë Osmane, e cila u pa nga shumë njerëz si një forcë pushtuese dhe kundërshtimi i tij dukshëm ndaj heroit të njohur shqiptar Skënderbeun, kanë gjeneruar shumë debate. Principata është e fort, dikur e ka pas shkodrën, e ka humbër dhe e ka marrë Venediku. Objektiv të parsor, këta e kam pasur të marrë qytetin e Denjes. Vojdejes, sot më se themi, përshkak se a ishte pika. Këtë të malsit gravitonin në vaun e Dejes, ku bishin në Rafsh, aty kështë qendër dukanore, pra nuk ishte tërkullim malë në vendretim të malsive, pa kaluar të dëgana, pra ishte qendër shumë e rëndësishme për ta. Dhe ka me vjetra përpjekje për ta marrë, ata e marrin. Për shkak është një epizod shumë i bukur i Lekës, kur e merr me dredhijaj. Edhe këtu përshfaqet mbas dokumentacionit edhe brutaliteti i Lek Dugagjinës. Pra babai në një aleancë me Skënderbeun bën përpjekje të afrohet Napolit, ndërsa i biri Leka me Marifet gjen aliat brenda kalas të Denjes, korrupton kuptimin modern fjalës një komandant lokal, edhe pse ai shef se ka ti një komplot, bëhet një arrestim aty, sipas dokumente pa flasim, mbështetësit e Lekës me shkallë të gjata ngjiten, futen në kështjell, më këmpësi Venedikas thonë që ka pas një vajzë shumë të bukur, gruan dhe fëmijët, i futët ki në salonin, ku e ka qenë ai, si me thonë, në shpyti, themi si sot, e vret Dolfinon, emrin e ka pasaj, i adhonon vajzën e bukur, si mbas dokumenteve venedikase, mandi gruan dhe pjestar tjertë familjes gjithë lakurit, i nëzirë edhe i lisë në kam në drejtim të Lezhës. Edhe ata shkën Shkodër, kërë shikojnë ata në Shkodër, ti në Shkodës më falni, dhe kërë shikojnë paria e Shkodrës, ka qenë një skenë shumë latarshme dhe shumë e randë për të parë, dhe Venediku merë një vendim të gjithë të zgjësuar Lek Dugagjini. Pra nuk ka ma marveshë kështu të arrujmë pacjen me në këmbim të themi të bakshisheve, të stofrave, të një pensioni vjetor që pagujt me dukat të Venedikut, edhe ata japin një çmim. Thënë duhet asgjësuar kë njëri. 1000 Napoleon aksaj dukat venetikas nëse është i vdekur, 1500 nëse është i gjallë, vinë çmim për kokën e tij. Thonë nëse dezertojnë ushtarët e tij, nëse dezertojnë largohen prej Lekës, çdo dezertor 10 vjet do të lirohet nga taksa, përpiqen lloj-lloj joshje për ta. Edhe në këtë të qojnë ushtar për të parë mas shumë vitësh në ndërtim të zonave periferike, të qojnë topa, që rral ka ndodhë kjo, dhe e largojnë, pra 1456 në kjo ka ndodhur, e largojnë nga kalaja, ki shpëton me pak mbështetës, në gjithet malsive ka i ka pasë dhe në mbështetësit e vetë Leka, dhe këtu Leka pra për një presionit të madhë, për një incidentit të madhë që i ndodhë me Venedikun, ai
bët me Osmanët. Pse Lek Dugagjini, një figurë shquar historisë shqiptare, zgjodhi bashkëpunimin me Perandorinë Osmane, një fuqi e huaj, kur nga shumë bashkohës të tij, përfshirë edhe Skënderbeun, u angazhuan në një rezistencë të ashpër kundër ekspansionit Osman në Ballkan. Po, natyrisht, si familje feudale e rëndësishme, ata kishin raporte me fuqit e kohës, natyrisht pretendonin një lloj barazi me Skënderbeun, shpesh herë gjatë historisë i hasin edhe si kundërshtar me Skënderbeun, e herë edhe si bashkëpunëtor kur rrezikoheshin interesat e tyre. Ndoshta familja Dugagjinasve, ta përmendim me qenë se insistoni për rëndësinë dhe për këtë veprimtarinë historike të kësaj familje, mund të përmendet edhe në kontekstin e një ngjarje që kishte ndodhur lidhur me qytetin e Dejes. Deja ose Danja, si quajnë më sjet, ishte një qendër e rëndësishme që e kontrollonte rrugën e cila shkonte prej Shkodrës, Lezhës për në Nishë dhe kalonte nëpër Kosovë, është rruga Nisus Laisus ose Nish Lezh, Lisus Naisus, dhe në këtë kuptim ata pretendonin që ta kenat kështjel për arsysa aty paguhej dogana, dhe pretekst për luftën e familjes së Dugagjinasve, konkretisht Lek Dugagjinit, disa thon Nikol Dugagjini, vllau i tij, ishte vrasja e Lek Zaharis, që ishte pronari kësaj kështjelle, dhe meqense Lek Zaharia nuk la trashëgimtar, atëherë edhe Skënderbeu pretendonte, meqense Lek Zaharia ishte në një farë mënyrë pronar i kështjellës së Dejes, pretendonte ta ndalte të për veti, dhe erdhi deri te një konflikt mes Venedikut edhe Skënderbeut, ku ishin të implikuar edhe Zahariajt edhe Dugagjinasit, që përfundoi mandena me një paqe ku Skënderbeu detyrua t'ia dorëzoi kështjellën e Lezhës Republikës së Venedikut, ndërsa Dugagjinasit mbeten të hasmuar me familjen e Lek Zaharis. Mendimin e Osmanëve, ata morën kështjellën e Sotit, që ishte një kështjellë shumë e rëndësishme strategjike për Skënderbeun. Edhe Skënderbeu detyrua që të luftonte me ta për shkak të pozitës strategjike që kishte ajo kështjellë. Po, gjatë kësaj periudhe, dhe më thonë, nuk ose mardhonjit e tyre Skënderbeut, fillimisht ishin regull me atë kuvendin e Lezhës, mirë po ndërko, në varsish për e thona, mardhonjit e tyre kanë ndryshuar. E kemi edhe me vitin 1427, në luftën me Venedikun, Dugagjinet ishin për krasë Skënderbeut. Mande e kemi edhe rostin kur Dugagjinet për Danjen luftuan bashkë me Dugagjinet për atë rastin që e kemë përmendën në një rast kur rritet Lek Zaharia nga Lek Dugagjini për Jerinën e Bukur që i kanë thonë Helenën e Trojes, edhe pas vrasjes Lek Zaharis, atëherë ajo Danja si qytet, si qendër e kësaj familje kalën në Venedik, kështu që Skënderbeu mandej luftoi që ta kthente ato. E keqja e kësaj është se e implikojnë edhe Skënderbeun në këtë rastin e vrasjes së Lek Zaharis. Mirë po, është e vërteta që këta dytë, është edhe territori, është edhe për shkak të pëlqimit të njëjtë që kanë pas me Jerinën, edhe kështu në atë dy luftim që noli e përshkruan si një masakër e vërtet, ku janë vrarë familja e Dugagjinëve me familjen e Lek Zaharis. Aja ditë nuk është vrarë, janë vrarë diku 105 shqiptar për Jerinën e Bukur. Pashtu janë plagosur edhe 200 tjerë. Mbas një kohë vritet Leka në Gjueti, me një rast kur ka dalë në Gjueti, Lek Dugagjini nuk e pranon që e ka vrarë, po e vërteta është që nëse se ka vrarë, aja ka vrarë Nikol Dugagjini, dhe më thoni familjes tyre. Historia e tij nuk është vetëm një paraqitje e shkurtër e jetës së një njeriu, por një pasqyrim historisë të trazuar të kësaj periudhe. Imazhi që kemi ne për Lekën, ai portreti imagjinar, po kjo shumë estetik është, romantizëm, është i Simon Rotos,
me kanunin në sjetët. Është shumë ideal kështu ku ta shikosh, shumë të themi kështu, të imponohet madhështia ty, një burr me ksul bardh, me mustaqe, me xhamadan, me kanunin në sjetët. Po Leka Real ka qenë brutal, se ka qenë politikan, ko ka qenë t'il, nuk ka mund t'jet aj në ato male i civilizuar, për dalim prej Skënderbeut, që ishe konsekuent në kauzën e ti. Ska kompromis në asnjë pikë me sultanin, ky nuk ishte si Skënderbeu, ky ishte ndryshe. Dhe primet politike të regojnë se kishte i pamëshirëshëm, për shumë kishte i ngjarje 1456-ës. Pra, familjarët e Lekës, më vitin 1450, kur është rrëthimi i Krujës, ku zhvillohet njëra nga dramat ndër më të rëndësishme të mesjetës, ku s'kishte ndodhur me vites, pa them gati edhe me dekadë, 2-3 dekadë, s'kishte ndodhur që një qytet i rrezetonte rrëthimit, ku është vetë merë pjesë në rrëthim sultani, që zhvillohi një betë një spektaklet më të mëdha për balë Adriatikut, disa kilometra në vijë ajrore, Nikola, familjarët e Lekës, sulmonin fshatrat për Skajfanit në aftë që është afër Krujës, kupton, aty ka thamë rruga e Milotit, për të plaçkitur gjatët, rasha, gjërat e tjera. Pra, kupton, ishte një dramë dhe ato për intereset e tila, bëne veprimet e tila. Me këtë, nuk ishte vetëm këta që e banit, kemi për i të vërtetës, kam bërë edhe princër të tjerë, pra. Pra, kur flasim, pse, me që ne flasim, tani flasim për Lekën, për principatën e Dugagjinëve, dhe jemi të folë vetëm për këta, por veprimet e tila, po thuj se të ngjajshme, kanë bërë edhe principatat e tjerë, jo vetëm origjinë shqiptare, por edhe të tjera balkanike, si ato sërbe, të pamëshirshme të rathit, prish aliancave. Thënë shkurt, në këtë rivalitet të madh të Adriatikut mes Venedikut dhe Napolit, ku Skënderbeu ishte vazal i Napolit, Dugagjinët në masën më të madh ishin vazal të Venedikut. Dhe Venediku e shfrytëzonte të këtë. Se Venediku thonë kështu, më mirë të nxisim Dugagjinin kundër Skënderbeut, se sa të him vetë në luftë. Ska nevojë më shumë trupa, të kemi trupa tonë në teren, është Dugagjinët. Dhe kjo ka kushtuar shumë. Këtë e kanë kuptuar Dugagjinët vetëm nga fundi, pra. Gjatë periudhës mesjetore, praktika e familjeve fisnike që të luftonin mes tyre dhe të ndryshonin vazhdimisht aleancat, ishte një tipar mbizotrues i peisazhit politik. Natyrisht kjo është e kuptueshme, nuk e kemi vetëm Dugagjinët, por i kemi edhe Arianitët, për shembull, Skënderbeu ishte dhëndër i Gjergj Arianitit, Andronika ose Donika ishte vajza Gjergj Arianitit, mandena Mojsi Golemi, edhe a ishte pjestari familjes e Arianitve që e trahtoj Skënderbeun, mandena edhe Hamza Kastrioti, nipi, respektivisht djali i vllaut të madh Stanishit të Skënderbeut, po ashtu kalon në pozicione kundër gjagjajt të ti, pra, ndoshta nga këndvështrimi sotshëm mund të na duken si veprime jo parimore, jo etike, por në periudhën mesjetare kalimet edhe në aspektin fetar, por edhe në tabor prej një formacionin e një formacion tjetër politik ishin të kuptushme për atë periudh, por ne nuk duhet kuptuar familjen Dugagjini dhe Lekën si kundërshtar absolut të Skënderbeut, por naturisht jonë këto fërkime reale në kuptimin e ngjarjeve politike që ndodhin ma në atë periudh. Mirë po, ma vonë Dugagjinët i hasim si për krasë, ata jonë që nga filimin në pjesmarje në kuvendit të lejës jonë pjesmars, edhe Pal Dugagjini, edhe Lek Dugagjini, edhe Nikol Dugagjini, por natyrisht duke pa rritjen e autoritetit e Skënderbeut, forcimin e pushtetit qytetror, këta nuk dojnë që t'i humbin ato
preferențat ose ato elemente që i kishin të vetë organizimit të tyre të pavarur dhe kalojnë në pozita bashkëpunimi me Venedikun, por ma vonë i rikthehen prapë Skënderbeut. Kina shumë marveshe që bën me kuron rivalitet me Skënderbeun, është fjallie famshme ti kërë bën marveshen me kërë pajtohat pak me Venedikasit, mas këtë tire të themi incidentet tjetë të këndshme, ki thot, fjallie e partët. Unë, fjallie e pare marvin, unë nuk dua tjerë në Skënderbeu. Kalma, pasu se tjerë dhe në fund, thot prap, nëse më dothë mua të futëm luft me Skënderbeu, dua të më dimoni mu kundër Skënderbeu. Pra e kishte, si me than, ishte prototipi kundër të ti. Dhe Skënderbeu ka një fjallie të randë, për të në flasë në basë të dokumente, dhe thot, a i thot, është, i thot ati dërkorit papës, thot, ai është antikrishter, të të manë, është kundër krishtenizmit, fjallia e parë, më ndërë thotë, dhe është armiku im, pra, e vënë pa, më ndërë vetë Skënderbeu që ai bënë lojra në dëmë të krishterve, por mbi të gjitha, është rivalim politik, kjo është rivalitet, pra ishin në rivalitet, të thejë, si da themi shtu, sa ishin gjallë, ishte urejtje ma shumë se sa dashni, ma shumë urejtje, brutalitet, incidentet thella, po masi bjen Skënderbeu, jenë edhe një 20 vite tjera, ku bën përpjekje Venediku, ma të shpëtojt që ka mund të shpëtojt, nuk ka ma Skënderbeu, ka vetëm dugagjin në për këta malësit e larta, e vetëmi hapsir ku mund të bëdën dhe një rezistencë. Tjerët janë nështru turku të matë që të në dokumentet, të gjithë janë vazal të për Andris Osmani, plot pinjol të këtyre feudalve të principatave shqiptare, janë islamizuar dhe kanë marrë timare, kanë marrë toka, dhe shërbejnë pranë sultanit në ekspedita ndryshme për te Ballkanit, për te hapsirës të Arbërit, do të thoja. Dhe këta dugagjinët ishin të pak të cilët mundshin të dhe ishin vonë shërbim të Venedikut, kuptohet. Pjesë e tjere mandë janë këthirë me djallin Skënderbeut, me një përpjekje, mas 1481 dhe me një përpjekje për të këthirë dhe njëherë. Pas i vdes Mehmeti dit, kuptojmë pra, se ki Mehmeti dit, ki me Mehmeti në dit merë fund Arbëri. Pra po, 1400 dhe vdes Mehmeti dit, në gjallet një shpresë përëndim që mund të rikëthener pinjollët e princërve shqiptarë, në mesën e tyre këthejnë disa pinjollë të dukagjinve, veti biri Skënderbeut, të muzakave, po është një përpjekje e dështuar për një kryengrizje që nuk e ka rezultate, është një përpjekje. Pas vdekjes së Skënderbeut, që kishte udhëhequr prej kohësh sulmin kundër perandorisë osmane, Lek Dugalgjini u shfasi një figurë domethënse në luftën e vazhdueshme kundër sundimit osman. Roli i Lek Dugalgjinit në epokën e pas Skënderbeut tregoi përkushtimin për kauzën e arbërorëve, edhe pse ai kishte të bashkëpunuar më parë me osmanët. Pe vitit 1463 është figurë qëndro, po mendoj, gjerë sa ishte Skënderbeu, 1463, Skënderbeu ka vdek me 1468, do më thonë këtë kohë me Skënderbeu, ishte me thonë kraj gjatë ti. Po në bazë dekit të Skënderbeu, me 17 janar 1468, figura qëndrore e rezistencës anti-osmane është Lek Dugalgjini III, përmenden në për dokumenta, në rëthimin e Krujës, Shkodrës, edhe në përgjithësi në rezistencën. Mirë po, mbas pushtimit të këtyre kalave, ky emigron si dhe familje tjera në Itali. Po, është interesant se familja Dugalgjini nuk ka qenë, ne folim tu se kryesisht u koncentrum si një figurë shumë e rëndësishme, ma e rëndësishmja që në histori ka mbetë, edhe për kanon, edhe për rezistencë, edhe për pushtet, edhe për teritor, lekajt e Dugalgjini. Jeta e Lek Dugalgjinit, zgjedhjet dhe kombinimi i ndërlikuar i traditës dhe pushtetit në periudhën e mesjetës duket se janë mjaft komplekse dhe vazhdojnë të intrigojnë dhe të sfidojnë të kuptuarit ton për të kaluarën. Megjithatë, është një ndër figurat më të rëndësishme të kësaj epoke, emri i të cilit vazhdon të përmendet sot e kësaj dite, sidomos me kanunin e njohur të Lek Dugalgjinit, për të cilin do të zbulojmë më shumë në episodin e ardhshëm.